Lori, ce avem tu, babi? Ce arăși tu? Tu? Ha? E mati, babi, sunt. Seri! Mă pe cuita! O ciupi! Mă pe cuita, babi! Hai, babi, tiba, uite, fii șprit. Lori me babi, ne me seri niște, ne? Ne guri a riut. U kënaq, Lori? O dashi, babës mori. Tu buron guri lumi? Ku shbon Lori këtu? Vala guri. Që veta ti në shpia e seri. Uj shumë, shumë i ftohtë. Uj shumë, shumë i mirë. E të marë babi një gurke këtu nga vala gurit. Ta shpirem në Amerike. Ok, Loli? Shpesh ujë. Ujë, të shpje gurë, babo. Një gurë këtë kuqë.